Kryetari i Partisë Demokratike Luizin Basha tha se partia që drejton do të rrisë rolin e gruas në politikë dhe vendimarrje. Basha tha se do të kërkojë që degët e PD-së të drejtohen nga gra të cilat kanë kontribuar për vite për forcimin dhe konsolidimin e Partisë Demokratike. Edhe në kohët më të vështira keni luftuar që mos të fiket drita e shpresës për të nesërmen. Dhe janë gratë shqiptare ato që janë në ballë sakrificës më të madhe dhe do të jenë në ballë të kësaj betaje që është në fund një betejë për shpirtin dhe mendjen e çdo shqiptari, jo thjesht një betejë politike apo elektorale, që kërkon që të shkojmë derë më derë me idejët e këtij programi, me vlerat e këtij programi, si dhe me një shpjegim të besueshëm se si ky program mund të bëhet realitet dhe do të bëhet realitet për gjithë shqiptarët dhe për gratë shqiptare në veçanti. Basha tha se Partia Demokratike në programin e saj ka parashikuar mbështetjen për arsimimin dhe promovimin e gruas.